Jeta do të vazhdoj me këtë mesazh të shkelur ekspozita fotografike në Durrës me pjesëmarrje të 11 mjeshtrave të fotografisë nga Durrës dhe Tirana të bërë së bashku këtë fundvit në titullin Continuum. Artistët dursak dhe ata të kryeqytetit kanë sjell punimet e tyre në foto të bëra në Durrës në stinë e vite të ndryshme për të dhënë mesazhin se Durrësi do të ringrihet e do të vazhdojë edhe pas tërmetit. Për artistin Roland Tasho, ekspozita ishte si një mënyrë për të solidarizuar me qytetin e Durrësit, i cili ka kaluar një tmerr të vërtet pas tërmetit. Ne titulluam vazhdimësia, Continuum. Jeta do të vazhdojë, si më thon, dhe ekspozita fotografike por dhe solidare. Ndërsa për fotografin Miriam Leziri, fotografia u pasi medium për të shprehur mendimin se Durrësi pas kësaj të keqe do të ringrihet. Kjo ekspozit, fotoja për ne ishte një medium për të shprehur dhimjen, për të shprehur mendimin se Durrësi pas kësaj të keqe do ripërtrihet. Fotografi dursak Elvin Shtytaj thot se kjo ekspozit ka ardhur si një rreze shpresje me mesazhin se jeta është më fortë se çdo gjë tjetër. Ne thjesht do dëshironim që të jetë një rreze shpresë që jeta është më e fortë se çdo gjë tjetër. Në Galerinë e Arteve Pamore Nikolet Vasia u ekspozuan edhe punime artistike nga Gzim Domi, Luan Jaupi, Ardian Hafizi, Aida Hoxha, Andje Papastefani, Miriam Huta, Ilir Ciko dhe Tauland Bimo.